wabarakatuh. Takohemi me Muhamed Kinun në emisionin ton të radhës. Do të flasim sot për gazetarin. Gazetaria është një nga profesionet faktikisht që dikur ishte shumë e lidhur me politikën. Mendonim që në demokraci do të ishte shumë herë më e pavarur, do të ishte zëri vërtet i të gjithë atyre që nuk arrin të shprehin apo të kundërshtojnë padrejtësitë që u bëhen nga pushtetet të ndryshme, por sot kemi mbritur në një pikë që po shikojmë që varësia nga politika është edhe shumë herë më e madhe, varësia nga mafia që paguajnë apo sponsorizojnë këto mediat fuqishme është shumë herë më e madhe. Do të flasim sot me dy gazetarë, ato do të na tregojnë më hollësisht dhe më në detaje problemet që ka gazetaria sot në Shqipëri. Kemi Nertila Marku, aktiviste dhe gazetare. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta. Dhe gjithashtu gazetarin Flavio Qarri. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Atëherë, juve që jeni gazetarë të lidheni drejt për drejt me këtë profesion dhe shikoni më mirë se çfarë probleme është ka. Si do ta gjykoni situatën sot për sot në Shqipëri? A është e vështirë ti jesh gazetar? Faleminderit. Dakord, me qënë se edhe që nga cilësimet për emrin tim e filluat aktiviste dhe gazetare, do më pëlqente që ta shikoja edhe në dy këndvështrime këtë pjesë. Sepse të qenit aktivist të bën edhe një gazetar terreni, le ta themi këtë formë. Po asa të qenit gazetar dhe korrespondent, të qenë pastaj tek dyert e institucioneve të caktuara, në të cilat ti kupton, me të cilat ti bashkëpunon dhe sigurisht nxjerr në pa të gjitha të produktivitetin që për mua është negativ në Shqipëri për sa i përket kryesisht cilësisë së gazetarisë, po cilësisë që monitorohet dhe kontrollohet nga pushteti në këtë rast. Gazetaria në Shqipëri ka disa probleme dhe problemet më të mëdha për mua fillojnë që nga fakti që media është e varur, pra është kontrolluar, më saktë është kapur. Dhe në momentin që media është e kapur, këtu krijohet një sistem i tërë padrejtësisht të tjera që shojnë deri tek servilizmi i gazetarëve, deri tek blerja e gazetarëve, deri tek influencimi dhe përdorimi i parave për të investuar në media, qoftë edhe të shkruar, duke sjell të tjera produkte që e çojnë shoqërinë shqiptare drejt një degradimi më të rëndë social, ekonomik dhe politik gjithashtu, dhe kjo sigurisht nuk i shërben absolutisht për mirë zhvillimit të një vendi, përkundrazi, i shërben degradimit të vendit në gjitha llojet e aspekteve dhe aq më tepër që ul cilësinë dhe nivelin e gazetarisë. Unë duhet të shof nga një aspekt më ngushtësisht profesional problemin që ka gazetaria shqiptare sot. E parë duhet të thonë që nuk besoj se në një vend të Evropës gazetaria ndodhet në ditë më të zezë se sa në Shqipëri. E dyta, mjafton fakti që çdo gazetar sa herë që ndron pushtetin mezi pret filloi zëdhënës me Nedi Kaster, tregon për degradimin e madh ku ndodhet zanati ynë. E katërta, fakti që sot më nuk kemi në treg emra gazetarësh të cilët i dallon që nga zërin sinkron apo nga firma që vënë në përshkrime të caktuara apo në intervista të caktuara, por kjo i lihet si atribut vetëm kryeredaktorëve dhe drejtuesve të veçantë të mediave. Pra nuk ke penat e forta të gazetarisë që janë zëri reali qytetarëve të shprehur në masë dhe kemi një degradim total të rubrikave, të analizave dhe të opinioneve, po kemi vetëm qoka politike të ajo hapësirë dikushme tregon për një problem të madh. Një tjetër aspekt për cilin nuk flitet shumë në Shqipëri është shkolla e gazetarisë që ne kemi, që fatkeqësisht për mua që e kam provuar në vetën e parë, duhet jetë një nga institutet arsimore më të dobta dhe më demente dhe më të kapura politikisht në shoqërinë shqiptare. Fatmirësisht nuk e kapin dot politikisht mjekësinë për jashtë dekanin dhe rektorin, por gazetarinë e kanë kapur politikisht deri ke pedagogët e lëndëve të ndryshme. Në çfarë mënyrë? Duke emëruar profesor, persona ngushtësisht lidhur me partitë politike pa arsimin përkatës dhe pa karrierën përkatëse. Unë fatmirësisht mu dha mundësia të filloj në Radio Tirana në moshën 13 vjeçare dhe kam pasur mundësi të ushqej me afrim shumë herët. Të një praktikë. Kam kaluar në televizion 16 vjeç, kam punuar me emrat e rëndë gazetarisë shqiptare para se të shkoja në fakultet dhe kur shkova atje dhe u përballa me njerëz që i kam parë nëpër korridore televizionesh, pushohen nga puna për paaftësi brutale dhe të rimerën pur për shkak të lidhjeve politike. Dhe këta njerëz ushqejnë një brez tjetër gazetarë. Këta njerëz të përgatisin gazetarët e ardhshëm të Shqipërisë është një çmenduri që në letër. Dhe ignorant rural nuk mund të përgatisin gazetar të pavarur, gazetar
inteligjent në gjendje për të kundërshtuar botuesit e tyre se gazetarët në Shqipëri nuk e kanë as idenë e drejtave ligjore që kanë si punonjës në radhë të parë. Se vetëm në Shqipëri ndodh për shembull të të mbaroj kontrata pasi ti ke 5 vjet punë diku. Që pas 3 vjetësh nuk quhesh me kontratë pa kohë. Të zgjidhni po. Kështu që pra kemi një problem ligjor, kemi një problem arsimor dhe në fund fare ka degraduar gjithçka që edhe penat e forta ka arritur të grada e fundit e kancerit që është autocensura. Pra tashmë pronarët, kërredaktorët, spin doktorat e partive politike nuk kanë më nevojë t'i bin telefonit, sepse gazetarët e din mirë logën për cilën punojnë, janë ndërgjeshëm ku punojnë dhe e din fare mirë që duhet bëjnë ashtu si punëtorët e daltave, që e din se si duhet bëjt fileto e vides. Pra ne nuk kemi më gazetarë, fatkesisht, por kemi punojnës medjash. Kjo është situata në Shqipëri. Po mirë, sa i mbron ligji gazetarët? Sa ata mund të jenë të lirë që të bëjnë këtë gazetarin ideal? Po dëgjoj, të jap shembullin tim personal. Unë jam thirrur në gjyq 38 herë. 37 herë kam fituar, një herë kam humbur dhe kur kam humbur, me akuzë me shpifjes, dëmtimit të imazhit të tilla gjëra. Po. Kur ke shkruar për dikë, domethënë që ishte po, artikull, një herë më kanë hedhë në gjyq një 9 gjyqtar. Nën gjyqtar pse kisha bërë një investigim thjesht se çfarë makine kanë të deklaruar në ILDKP dhe çfarë makine kanë te parkingu i gjykatës. Ky krahasim u qyt shkelje e privatësisë. Dhe unë u thirrra në gjyq për atë. Okej, sfituan, po ma humën, më humën ca muaj nga jeta ime, më vun pozitë te televizioni ku punoj etj etj. Ose për shembull fakti që unë jam dënuar me 10 milion lekë vjetra pse kam përdorur foljen harbuar në një artikull. Pra gazetari është i pambrojtur nga pronari, nga shteti, nga ligji dhe financiarisht është gjithkohës i pambrojtur sepse tre veta janë ato që kanë që marrin miliona. Pjesa tjetër nuk i marrin ato miliona. Ato që ju padisi, jam kurioze ta di këtë, domethënë janë gjithmonë persona të veshur me pushtet apo ka edhe individ të thjeshtë të cilët ndoshta mund të jenë individ i thjeshtë nuk të kur të çon në gjyq individi i thjeshtë do të thotë që ke bënë gaf të tmeshme. Por ata që zakonisht hedhin gjyq për të të humbë kohë, se e din shumë mirë që ndoshta dro fitojnë, dro nuk fitojnë, por të hedhin për të të humbë kohë, për të vënë në presion, mund të edhe ta fitojnë nëse kanë njofjen e durë me gjykatësit, po duke qenë se shorti, kjo të shpëton disi. Pak më përpara, dhe madje jam duke ardhur me nxitim në këtë emision, pas një trajnimi që patëm dhe një takimi me disa të rinj, studentë të gazetarisë dhe drejtësisë, në raport me reformën në drejtësi, po ama kishim të ftuar një gazetar investigative të medias së shkruar, një gazete në Shqipëri, dhe në fakt pyetje që i bën më shumë studentët e gazetarisë dhe edhe disa të drejtësisë ishte kishte të bënte me këtë faktin që juve si gazetarë që punoni në një media dhe merreni ndërvite me dosje kriminale, përveç se keni një presion shumë të madhë, sigurisht nga personazhet, palët që ndodhen në përdosje, në çështje të ndryshme, a punoni ju në linjën e editorialit që përfaqëson kreu i gazetës? Dhe në fakt, një gazetari e cila riskon jetën e saj, duke u përballur me disa elementë të krimit ndër më të rrezikshmit në Shqipërinë ndër vite dhe më të rrezikshëm se sa ata që ndodhen si palë në çështje janë institucionet, prokurorit, për shumë, gjykatë dhe këta, arrin deri në këtë pikën tjetër që kjo gazetaria udhëton edhe me urban, se nuk mund të ketë as një lloj sigurie tjetër, për shembull, me makinën e le të themi gazetës se diçka tjetër që ti sigurohet jeta sidomos kur është duke u kërcënuar në ato momente për një çështje një fjalë. Dhe gazetaria më një herë këtë një përgjigje të tillë. Unë kur kam ardhur në këtë trajnim të hapur, tha, nuk kam ardhur sipas linjës së editorialit. Kam ardhur si gazetarja e dosjeve të pezulluara që padyshim çdo ditë vras mendjen nëse jeta ime është e sigurt apo jo, por ndonjëherë them sa fat kam në thojza të shumë dinjshme ta thoj një grua dhe një vajzë gazetare profesioniste, duhet cilësuar, profesioniste kjo, është shumë e rëndë që unë them fatmirësisht që s'kam fëmijë që të lë dikë mbrapa. Dhe ta thot një gazetar që ka vite që kundërmon në sistemin e drejtësisë, në ngjarjet më të rënda, drama njerëzore dhe njëkohësisht institucionale, pa dyshim që është shumë rëndë dhe demonstron një gazetari tepër në kaos. Lindita do të këtë qenë? Nikoleta. Ah,
Po mirë, në gjithë të kaos që ju përshkruani, a nuk keni gjetur një rrugë zgjidhje? Për shembull, ajo që po lulzon së fundmi janë web TV, siç është dhe ky joni, apo mediat sociale që janë online, në internet, kanë një kosto shumë herë më të ullët. A nuk do t'ishte më mirë për gazetarët ishin të organizuar ndoshta një grup gazetarësh që e konsiderojnë? E kanë gjetur zgjidhjen për këtë, e kanë gjetur ilaçin në instancat, sepse është? Flas, nuk mund të ndodhë kjo situatë për shkak se ti hapin e parë dhe ta bësh të kalosh nga media tradicionale. Dhe po këta gazetarët e zhgënjur nga media tradicionale. Po nuk ka një gazetar zhgënjur për faktin... Apo vazhdojnë për shtatën? Po, pikërisht për kjo është që është sistemi që është problematik. Po, kjo është që është sistemi e merë individuar. Ata nuk duan të përshtatën, nuk mendoj që duan të përshtatën. Nuk kanë, dhe më thënë, është blokuar çdo lloj hapësire, se sigurisht edhe cilësia duhet reflektuar të këto hapësira që duhet të shfrytëzohen nga gazetarëve. Ju po thoni për shembull edhe për gazetën tuaj në fjalë. Mirë po, nuk besoj se në një vend demokratik, në një vend që supozohet të jetë në luftë të përhershme për përmirësimin e shtetit ligjor, të arrim deri aty që neve ta kërkojmë minimumin e shpëtimit të gazetarëve, sepse kjo mund të ishte më mirë. Mendoj që gazetaria, të pak në parë dhe në syrin e një korrespondentit, por edhe në syrin edhe të aktivistit, vetëm një qytetar shqiptar, se fundit fare informacionit që servirët ati qytetarit atje që paguan taksat një shteti, dhe pa dyshim që kur nuk është garant dhe jetë ati qytetarit ose profesioni, i gazetarit, është një nonsens që quhet edhe shtet, pastaj është më mirë që të shkrihemi fare, na administrojnë nga vend të tjera dhe mos merremi fare as me ndërtimin institucionesh as një gjë e tillë. Kështu që ideja a është më mirë ashtu? Çdo gjë në demokraci është e hapur. Ti mund ta bësh zgjidhjen tënde. Kështu apo ashtu. Por ama kur mua ma jep ligji këtë të drejtë dhe meritokracia e vendit tim për ta patur qoftë të vend punë, qoftë këtë gazetë, dua të punoj te kjo gazetë, unë konkuroj në formën më të mirë të mundshme. Atëherë, më falni, po pse duhet të kërkoj se kjo zgjidhje këtu është më mirë sepse ju më refuzoni gjitha këto zgjidhje të tjera këtu? Dhe ky është problemi i madh. Jo, ndoshta thjesht për të qenë një Z ku ju të denonconi këto që ju mohojnë. Sepse tani po fillon të thotë shumë pak njerëz e din. Sistemi ka filluar edhe censurat. Dëgjoj. Paraprake për t'ju thënë që shikoj se do të bëhet kështu, do dal një ligj aty që ne do të bllokojmë gjitha. Kemi rastin e publikut, programin. Që rasti ardhi. Ne kemi asistuar edhe për organizimin e protestave, për rastin e Ardit Gjokaj. Ju po të ishit në të njëjtën pozitë, kush do të ishte zgjidhja e gazetares që bëri? Dëgjoj, unë kam qenë në një pozitë ngjashme me një video regjistrim të një parlamentari në tualetet e një hoteli. Para shumë viteve ka qenë. Para shumë viteve dhe isha pronari i kësaj videos. E vura në regjistrim ke programi që unë drejtoja aso kohë. Shkoj në shpi tasho me Terezi, me i pije, me i qaj para, me ato mezet e vogla. Prit se po fillon emisioni s'ka, prit se po fillon emisioni s'ka dhe fillon pas 30 minutash ke pjesa e dytë e regjistruar. Shkojnë në zyrë, bëjnë namin, shërë me përnarët, shërë me drejtorat. Më thanë, këte javë dhe japim. Shkojnë studio, e regjistrojë, akoma me më shumë patos, skandali viti do ishte, e tjere, shkojnë shpi, nuk e shoh fare programin tim. Sigurisht, shkojnë nesër në javë dorëheqjen, se s'ka diskutim më. Çështja është që asnjë gazetar, të paktën për një pjesë të kolegëve të mi të cilët kemi punu në televizionet kombëtare, nuk e ka me shumë qef metodën alternative për shkak të mungesës infrastrukturës që ndodhë nga një televizion ku ti ke 5 montazhierë, 10 kamera, gjithë infrastrukturë. Realizimi teknik. Pra është edhe çështi infrastrukturës, pse pasioni jot lidhet dhe me produktin që ti ofron, jo vetëm cilësinë e produktit, por edhe ndoshta me numrin e shikuesve. Po numri i shikuesve, aksesi ke audienca, impakti i menjëhershëm që ka raportet. Një kronike ime është dhënë në gjithë Europën. Tashi unë nga webi nuk e arrit dot atë. Jo, nuk ka diskutim. Vetëm se një situatë e tillë është edhe në media ndërkombëtare. Ka parasysh këtu. Problemi më i madh është që është shoqatat e gazetarëve. Janë bashkëfajtorë dhe bashkautorë në krim. O, e thot në Shqipëri, ne kemi diskutuar në emision të tjera këtu. Nuk e diskutuar në EFV, po jo, janë bërë thjesht mekanizma po të atyre që kanë pushtetin. Po, edhe në rastin e publikus. Për shembull, njëri prej gazetarëve që ishte pjesë e stafit aty,
ka vllaj drejtor policie. Dhe është një presim. Mori kërcënime, mori. Po, pra, ka një lidhje. Autocensurë automatike. Ka një lidhje mes kësaj, për shembull, shoqata ndoshta reagoi dhe fakti që dikush nga shoqata aty e gazetarëve ka vllajin e ka drejtor policie. Dhe kjo sigurisht për të përbën një problem të madh personale dhe brenda familjes pastaj, në sens që jo se nuk mund të sakrifikohet tani vllai për motrën ose ta marrin kështu, më banale në mund. Po vjen shpesh ajo pika ja vlen. Por, a ja vlen? A janë kaq të paguar gazetarët, do më thonë që të bënë një sakrificë kaq të madhe, apo janë thjesht idealist? Ka shumë ata që sakrifikojnë, për shumë si qeni ju jepë një dorëheqe, në dikush tjetër ndoshta është i detyruar ta kapërdije dhe të rri prapa ty? Dhe gjo, kohë që këpëzim, bënte një, kishte një metodë të pagabushme në kapjen peng gazetarëve. Dy muajt e parë ishe brënda, se jo për rroga fillon, këtu fillon atje. Kështu që gjatë ti filloje me Andra. Dy rroga brënda. Ta. E treta rroga, unë kam pas fatin tim kërë redaktor dhe nuk kisha këtë raport me zyrën e financës, po shia kolekte mi që fatkesisht vuan në shumë, se të mos nuk kishin kredi dhe fmi, larkë qovë dhe fmi. Dhe vonesa në rroga bënte, javën e parë kishte rebelim. Javën e dytë nuk shtoj rebelimi, shtoj në shtrimi. Kjo ishte frika se mos i qeshin nga puna, po jo, që t'arkoshin. Ata njerëz ishin me miliona lek për të marrë. Sa të shkonin diku tjetër, gjenin një pun tjetër, të hunin edhe 6.000 tjera, ndërkohë me qa do fshjeshin. Kështu që ndodh sklavërimi. Në kompanit tjera ndoshta janë një qik me eficient me dhënje e pagave, por si dhe qoftë një rogë ullët nuk nënkupton një jetes që shtyhet, nënkupton një sklavërim akoma më të madhë ndaj asaj rroge, se përshkak të ullës standardit jetesis. Dhe është jashtëzakonisht shumë më rëndë, sepse është edhe ajo tjetra që Flavio tha shumë një përpara që po edukon në breza tjerë gazetarësh. Dhe në qëse, ky produkti këtu që japin gazetarët që janë aktual duke e vuajtur këtë nënshtrim, më fali çfarë hapësire kanë gazetarët tjerë më të ri? Jo, më fali të ndërpres detaj interesant nga protesta e emisionit Publikus. Unë në kursin e gazetarisë time kemi qenë 123 student, nga cilët vetëm unë kam punu në media. Vetëm unë, 122 tjerë kanë qenë gjithë më të mirë se unë me nota, asnjëri nuk punoi një ditë vetëm si gazetar. Madje kur unë kam qenë student, kam hapi gazetë dhe i ftova të gjithë kursin tim, kush doj të vit punoj, me pagesë, konform gjithë rregullave dhe asnjëri sërte sepse asnjëri nuk deshte të bëj gazetar, që para 10 vjetësh flasim. Mos pse që kemi ndonjëri shef nga ata? Jo, jo. Kurse si nuk më ndodhi. Po, asnjëri nga ata nuk ka punuar me fakt. Dhe kur kam qenë te protesta e emisionit Publikus, gazetari i redaksisë së Publikus ka qenë shok gjimnazi me mua. Dhe i them me shaka që e tmerrshme, kam njoft 300 veta në fakultet gazetarisë dhe i vetmi koleg për cilin dal protestoj ka qenë shok gjimnazi që ka studiu komplet pa lidhje me gazetarinë. Kjo është drama e gazetarit. Ku janë sot këto gazetar? Punonjës në për çfarë lloj rasti ku ti dalin shtek jo dhe jo gazetar ose dhe jo banakier kamarier. Janë zhgënjur ndoshta nga pedagogët që ju thoni janë. Po janë zhgënjur, s'kan marr dijen dhe mjetet e nevojshme për ta zhvilluar. Pse zgjidhin atëherë? Pse zgjidhin të studionin gazetari? Po shumë e shohin gazetarinë si një degë që del me mesatare më të ulët se të tjerat. Është lehtë për të studiuar. Është lehtë për një diplom. Është lehtë për të dalë si e drejt studimi. Po për ta fituar. Unë mendoj që është çështje pasioni gazetaria më shumë edhe kur e zgjat. Ndoshta duket edhe si trendi ose kështu. Për pasion. Pasion. Mendoj që është pasion dhe ideja, okay, se në gjimnaz nuk është se ka shumë orientim, pak në përbresin nëse po flasim tani referohemi edhe brezave pak më përpara. Nuk ka patur edhe një orientim për shembull në gjimnaz për profesionet dhe e dinte njëri ose ishe etiketuar aty që ishte një djali i pëlqyeshëm, artikulueshëm, shkenca sociale. Nuk ishim dhe modele, a? Gazetaria. Po, gazetarë është të mirë në media. Dhe ju shqe që shikosë më të bëm gazetarë se flasë bukur ose shkruj bukur. Për në fakt gazetaria ka probleme dhe që është shumë rëndësish, për se flasë është bukur dhe aty për aty ka probleme gjuën njerë, shumica zinë Shqipë. Kjo shkruajnë. Dëgjoj, unë mbaj mend debatin e parë që kam pasur në fakultet, pedagogu i lëndës më të rëndësishme që është shkrim raportim lajmi, në ajo për shembull një artikull të vetën të publikuar dhe sherri ndodh se ky zotëri na jep një artikull të publikuar që kishte probleme drejt shkrimit që në titull. Tani kë drejçi do mësoj ai? Kuj do japi menaj, kuj do japi zanat ai? Një idiot vagant që nuk e dallon që artikulli i vet ka
Gabime drejtë që mojë qënë titull. Që është përmënde emrin, se do kishëm e pa dita një për këtë. Jo, ta, së është problem pa dita, se së shpiki është fakt. Tani ju specializoheni se si të bëni kujdes për etikën, për të respektuar fyërjen, sharjen, kur do të konsiderohet fyërje, sharje, që të mbroni veten nga, nga këto akuzat pa dita. Pa tjetër, ka i loj. E keni këtë loj kualifikimi? Normalisht ka i kod etiket brëndshme edhe në përmedje. Jo, a keni këtë njohuri me ligjin, ama? Në fakultet, se kodi etik është gjë tjetër, ndërkohë që ky kujdesi, çfarë do të quajmë fyerje, kur do të jetë fyerje? Është një specializim që emerr gjatë punës, nuk ndodh në fakultet. Thjesht në punë, no? Po gazetar... ti mund të jesh i pakujdesshëm që në fillim edhe të kesh një padijë në fillim. Po nuk bëse se gazetarët nisen me të. Jo, gazetarët nuk nisen për të qenë pakujdesshëm, nisen për të thënë të vërtetën, nisen për të zbuluar skandalin dhe rrugës së. Do të thotë emocionalisht mund të bëjnë një. Nuk janë shumë emotivë. Po unë mendoj që gazetarët profesionistë e njohin shumë mirë ligjin dhe besoj se shkojnë më shumë tendencës për ta respektuar ligjin. Se ka një ideali për ligjshmërinë. Patjetër. Se ideali për ligjshmërinë i bën ata që përleshen me. Jo, se kemi këtë patinë vogshit që vetëm nga bashkëtuesi dhe bashorti fitojnë një goxha shumë lekësh, domethënë. Po, dhe ka shumë të drejtë moderatorja për këtë pjesë. Po nga ana tjetër ju keni shumë të drejtë, futen edhe edhe pjesa emocionale, kështu që nuk jam 100% dakord me Flavien. Unë për shkak të kam bërë vetë këtë. Edhe keni qenë akuzuar pastaj? Nuk kanë akuzuar asnjëherë. Shiqur. Sepse ndoshta e nisin edhe nga fakti që jam kërcënuar, po jo, nuk kam patur një padijë ligjore atje. Mos ka të gjitha të kriminisë. Dhe nuk para shkruen pa ditë, dhe nuk hapen zërish. Jo, përgjithsisht interesohen. Mos ka të gjitha detajet. Që përgjithsisht interesohen për çështje penale për vete, për arsye se gjithmonë aktivistët janë... Po, gjëndan. Po, dhe duke qenë se kam një fat le ta konsiderojmë që të jem pak më lirshëm në terrenin publik, në hapësirën publike me këtë pjesë, ndoshta kjo më ka krijuar një divergjencë tjetër që është mungesë kjo pastaj, kontrollit të emocioneve në një moment caktuar, por kjo nuk do të thotë se gazetari nuk është i vetëdijshëm. E bën dhe e bën qëllimisht dhe për t'i thënë që nëse ti më sjell këtu një kost të provokon. Jo, kam rastin e Edison Hybit për shkak të mënyrës se si shkruan shpesh është me sharje ose me. Qartë, jo. Dhe është një lloj stili i tij, edhe njerëzit nuk është se. Edison Hybi nuk është gazetar dhe nuk duhet quajtur gazetar. Prandaj po them, ndoshta për gazetar profesionist, unë për shkak nuk e konsideroj veten gazetare profesioniste. Shumë media të shkruar, Flavia që ka studiuar gazetari, unë muam ka bërë eksperienca dhe puna, një gazetar, pavarësisht se kam studiuar shkenca sociale dhe korrespondente, dhe është pjesa dhe aktivizmit. Por nga ana tjetër, shumë gazetarëve që janë profesionistë, ju mungon edhe pjesa e aktivizmit real të qytetarëve atje. Ose tek fenomeni. I kanë gati pyetjet dhe as nuk e din fare për atë që po diskutojmë aty. Ose kur shkruaj, ndoshta është zgati ajo. Para dhe pastaj. Nuk i intereson ndoshta ajo çështja fare. Ekzistojnë edhe gazetarë të rinj kjo, po jo me profesionistë. Profesionistët gjithmonë janë edhe vetë implikuar, të interesuar për zgjidhjen e asaj çështje. Dgjoj, një gazetar profesionist. Kjo do ishte ideale në fakt. Një gazetar profesionist e di përgjigjen e ftuarit që para se të fillojë ta pyesë dhe madje unë mbaj mend kur unë kam filluar ta mësoj këtë zanat me mand shkollakun, e caktonim të ftuarin varësi të përgjigjes që do donim të inkuadronin për një çështje të caktuar. Kështu që tani më që më përmendë shkollakun, kam gjetur këtu një këshill që ka mbajtur, që ka thënë për studentët e gazetarisë në web dhe më bëri përshtypje. Domethënë, këshilla e parë ishte lexoni, studioni sa më shumë. Edhe kjo më duket shumë arsyeshme, që gazetarët në fakt para dhe fundit dy këshillat e para, ku ta fillojnë dhe kur ta mbajnë. Zgjidhni një model, thotë ai, gazetarësh të huaj, ndiqeni edhe përpiqeni të ngjasoni. Ajo që më bën përshtypje është e dyta, domethënë kjo ishte pjesa e parë, thotë kanë vetëm dy këshilla dhe ajo që është elementi i dytë, thotë që quaj po aq të rëndësishëm, është marrja e kulturës perëndimore për fushën ku studioni apo aspironi të punoni. Në çfarë emisioni televiziv shikoni në një media të huaj, kush është gazetari juaj i preferuar, anglez, italian, francez? Tani konkretisht, unë në fakt nga profesion jam avokate, por që konkretisht ndjek lajmet shumë për kënaqësinë time, dhe shikoj që gazetarët më të mirë të BBC-së, gazetarët më të mirë të CNN, të larguar nga problemet që të ngjashme, ndoshta të një përmasë çik më të madhe, më të rëndësishme, sigurisht, janë për shembull në mediat ruse, tek RT,
ose tek Al Jazeera, ose kanalet të tjera media që ndoshta për realitetin shqiptar nuk janë shpesh referencë. Qoftë edhe Today dhe Al Jazeera janë miliarda shikues, nuk janë. Po, ama këtu kemi italian, francez, anglez. Perëndim, domethënë, duket pak kështu, ndoshta edhe në perëndim tani me Trump ne pam se si media u përdor politikisht në mënyrë shumë të keqe, në fakt mund ta themi. Është një hegemonisë medias rasti i Trumpit. Për po, është, shiko, për mendimin tim nuk bie dakord me cilësimin që shkullaku ka dhënë. Shkullaku ka vazhduar, domethënë deri diku më duket një lloj kontradikte mes asaj pjesës së parë dhe pjesës së dytë. Ndoshta preferoj ta quaj që ndoshta jo ka harruar, por çdashur ti shtoj edhe këta tjerët. Jo, unë them ndoshta mos i absolutizojmë këto mediat perëndimore si më të mirat dhe përpiqemi të ngjajmë ndërkohë që ato në fakt kanë probleme. Mendoj që është lidhet me çështjen e drejtave të njerëzit, me çështjen e një kulture që besoj se të drejtat e njerëzit janë keq kuptuar në Evropën perëndimore tek ne më shumë dhe padyshim edhe në vende të tjera. Sepse e drejta themelore e njeriut, respektimi i jetës, e gjitha të drejta tjera, sigurisht që i referohen më shumë perëndimit deri aty ku nuk cënohen në mënyrë radikale. Ndërkohë që këtë kjo përdoret negativisht, edhe nga gazetë, por shumë nga shkullaku në këtë rast, perëndimi tim e ka pas një reflektim shumë gabuar për pjesën të lloj diferencimi. Të lloj diferencimi. Jam dakord, gjeni ku janë gazetar. Për shumë Larry King është për Russia Today dhe unë e kam pas ndjekur më herët në BBC, më duket se ka qenë më herët, apo Fox News. Nuk jam e sigurt, por ama kur e shikoj tani që është aty dhe shikoj paralelisht ç'a gjem, kush e ka zvendosur domethënë, edhe nuk mund të them që ato gazetarët më të mirë ose ato idhuj ta themi ikonat e gazetarisë, jo, diferencimi edhe të medias janë patjetër domosdoshmërisht në perëndim. Jo, për mendimin tim kjo diferencë është e gabuar, nuk flas. Çështje individuale para gazetarët janë. Mendimi im është e gabuar. Gazetarët janë ishuj. Një gazetar i mirë është ishu pavarësisht se në cilin oqean dallgësh interesash dhe gjuhësi ndodhet. Është çështje aspirate dhe konvergjencë gjuhësore. Pra ne aspirojmë perëndimin si model jetese, si botë cilën duam të integrohemi. Nga që në fakt ndihemi shumë inferior, po themi, po ama edhe po të shikojmë aty brenda. Dgjoj, unë i përkas një grupimi njerëzish që duhet mendoj se duhet të ketë një lloj egocentrizmi nacional dhe një lloj ndërgjegjësimi se kush jemi dhe sa vlejmë. Dhe normalisht idhujt tanë kanë qenë italianët, kanë qenë gjermanët, kanë qenë anglezët, francezët, dhe amerikanët. Ato si kishim. Dhe ëndra amerikane. Pa, amerikanë. Normalisht ajo që nuk kuptuam gjatë gjithë kësaj periudhe ndryrimi është se jetën dhe kur zgjoheshim dhe jetonim këtu. Dhe këtu duhet ta ndërtonim atë ëndrën amerikane me thmirat dhe veçoritë tona. Unë personalisht si shembull gazetar kam pasur përgjithsisht italianët në të shkruar flasin, dhe anglezët në prodhimin televiziv. Por, nëse do flasë për i shkollë televizive dhe flasin për televizion, për mendimin tim, vend parë do ishin holandezët. Për televizion kreativ. Kanë më pak buxhet se si për përmendur. Për programet e show dhe të gjëra që janë shumë kreativ në përmbajtjen televizive, se unë kam punu në programacion më shumë se sa në informacion, që është një ndarje vogël profesionale. Por Oriana Falaci dhe Indro Montanelli, për shkak qëndrimeve të tyre dhe për konceptin e tyre mbi gazetarinë, mendoj se do ishte një shkollë më e mirë për gazetarët shqiptar, sepse ata përfaqësojnë mendimin kritik dhe kundërshtimin. Po flasim për dy gazetarë që kanë jetuar në Italinë e komunizmit dhe demokracisë kristiane, në Italinë e bombave, kështu që nuk mendoj eksaktësisht shumë, unë mendoj sinqerisht, sidomos gazet, ndoshta flas edhe pak me syrin e aktivistës, mbase, por që mendoj që edhe gazetaria, kudo në botë, ka një lloj profilizimi në raport me kulturën, përgjithësi kulturën e popujve. Dhe ndonjëherë janë të kulturat e popujve që administrohen sërish nga duart e fuqishme politike, globale, rajonale, perandori. Po, dhe glabrojnë sërish median duke përdorur kulturën. Dhe kjo media shkon në funksion ose të kontradiktave kulturore, përplasjeve moderne kulturore, sepse sigurisht që
përplasjet e qytetërimeve për shumë arsye të ndryshme, për le të themi në formimin e shteteve moderne etj. Etj. I kanë patur domethënë ato refleksionet e veta që botërisht ka ndodhur sepse tillë është historia fundit fare, por flasim tani për botën moderne ku ajo lloj historie përdoret në kundërshtim me liberalizmin e medjave, sepse ti e merr median dhe e përdor në funksion të një të X kulturave të diferencuara. Fakt media as nuk jet kështu. Ishte çështje ndimi personal. Shumë interesante kjo puna, fal, vetëm një sekondë tani pres. Kjo puna e përplasjes kulturave se si reflektohet në media dhe gazetari, po të marrim vetëm një shembull aspekti muzikor. Po ta shohësh ne përfshihemi nga industria amerikane muzikore dhe çdo element që ata na reklamojnë ne e absorbojmë. Sigurisht u gëzum kur pam Rita Orën, Dua Lipën, element shqiptar. Por nuk e kemi vënë re për shembull që 10 vjet e fundit jemi ngopur o me hip hop nga afroamerikanët ose me muzikë latine për shkak të pranisë tyre. Mirëpo mos harrojmë që është çështje zgjedhje politike dhe ajo, sepse i njëjti numër personazh siç janë hispanikët katolik, janë edhe lindja e mesme myslimane në Amerikë, në po të njëjti numër të pranishëm, ama muzika e tyre dhe përfaqësimi i tyre në nivel kulturor është praktikisht zero kur vjen puna në aspektin mediatik dhe gazetaresk. Nuk ka promovohet. Dhe muzikor, po nuk promovohet, pra. Pra ne nuk e kemi sot një artist ndërkombëtar që të përfaqësoj një rrymë tjetër për jashtë ato latine dhe më kupton ku është çështja? Për shembull, ja të sjell një shembull, është rasti i Cat Stevens që është antar i Beatles që u ftua në Sanremo në 2012. Po, është konvertuar islamit. Po, e ka Yusuf Islami dhe tani bën ato pjesë muzikore kështu me frymë fetare dhe u ftua në Sanremo në 2012, mos gaboj, nuk jam shumë e saktë për vitin. Por që mund gjendet në YouTube intervista e tij, domethënë. Dhe aty ai këndoi dhe stili, tematika që këngët në përgjithësi me frymë fetare apo nga këto këngëtarë musliman kanë janë kryesisht më populiste dhe që nuk kanë bënë shumë ato trende se ne kemi sot këngë kur krahasojmë po themi një këngë të Beyoncé që fillon vetëm me disa klithme dhe një këngë të Queen që është teksti një faqe a katër, domethënë. Kështu që përmbajtja sot me formën kanë probleme shumë. Po, pikërisht, ka një politizim dhe ke e media, ka politizim. Ajo media zgjedh vetëm atë lloj muzike dhe mua nuk më prezanton të tjetrën, dhe unë shqyrë kam një kanal italian ku mund ta shikoj atë apo një kanal tjetër që më jep mundësi, më jep shansin në mënyrë të padiskriminuar për ta ndjekur. Më shqetëson shumë se nëse po flasim për gazetarinë në Shqipëri, më shqetëson shumë fakti, më shumë po marrim direkt me kulturën e artit. Arti dhe kultura në Shqipëri. S'ke nevojë merr artistët shqiptar, merr edhe motrën tim me Google. Artiste komerciale, i them bëjni këngë shqiptare me motive shqiptare. Ku je? Bulgarët thot amerikanët dhe turqë thot se vetëm kështu dojmë kërcy njerëzit dhe kjo është treg thot. Dal aty duhet dal media thot çat them kësaj radhe çat gënjej në gjopot me bën show me shkruaj gazetat. Shiko, ke kjo treg do të ishte i bie që edhe unë që bëj këtë emisionin nuk jam treg. Jo, në sensin e një veshje pak më të zbuluar do isha më treg. Unë prandaj, po s'ka ne problem, unë ta them edhe këtu drejt për drejt, është shumë e gabuar, por shumë juve unë jam kënaqur shumë, po kam parë ish pedagogën time Anjezën, që shpesh herë e kam parë në media. Është mika ime. Po. Dhe jam shumë e lumtur që e ka qenë profesoresha ime. Do doja për shkakun që juve në ato debate që bëhen mes gazetarëve, pseudogazetarëve do të thoja shumicën, që juve të ishit aty nëpër studio televizive, jo thjesht të ftonin ne këtu, ju të ishit pjesë e paneleve. Ky është një organizim vullnetar që ne e bëjmë pikërisht për atë zërin e mohuar, për atë pjesën që nuk dëgjohet. Kjo pikërisht pjesa vullnetare duhet të reflektojë disi më shumë, në sensin e fjalës të kërkojë një bashkëpunim tjetër, sepse e fundit fare, kur themi jemi të barabartë në kultura ose le ta marrim muslimanët krishterë, atëherë kjo barazia këtu duhet të reflektohet, sepse ai publiku nuk e di ti që unë edhe ti këtu po e bëjmë vullnetarisht diçka. Ja, unë mund t'ju përmend rastin një rast konkret. Disa kafshë janë më të barabarta se të tjerat. Po, tamam, prandaj thash pseudo përpa, e si çoma të pseudo. Mund t'ju marr rastin e një shoqes time që mban veshje muslimane, është farmaciste, e ftuar në Top Channel përpara disa ditësh në një emision ku ajo fliste për kujdesin për flokët në mënyrë bio. Ajo e ka këtë link, ka një specializim italian për këtë lloj gjëje.
është specializuar në Itali, edhe më merr në telefon e shqetësuar nga komentet negative që ishin bërë në videon e emisionit, duke e paraqitur atë si ignorante, si arabe, shko flit ambe nga ke ardhur, ti i ke mbuluar flokët tua, du na tregosh neve flokët tona, e kështu. Edhe më thotë, çfarë mund të bëj unë ligjërisht nga kjo? Dhe në momentin që një media tregohet e hapur, edhe për një çështje siç mund të jetë kujdesi i flokëve, fton një vajt në shami, prapë opinioni publik, nga që është i është bërë aq shumë lavazhdruri, sa që mendon që këto gota në shami o janë ignorante, o janë arabe, o nuk duhet jenë aty. Por ka edhe një rast, kështu që nuk besoj se është për të shqetësuar dha shumë dikesh ajo, se ka edhe një rast tjetër më ekstrem që prandaj përplasja kulturave në Shqipëri, sidomos na ka sjell një produkt të tillë mes njëri tjetrit. Ka sjell një mendje ngushtësi, ka një lloj të ne kulturave që përplasen profesorin kryesisht nga ignorancë. Ne kemi mungesë kulture. Nuk kemi kultura që përplasin, ne kemi përplasje ignorantësh. Kultura që përplasin, nuk që përplasen, nuk sjellin produkt pozitiv, asnjë nuk mund të sjellë. E di sa mirë puna është si puna, ke parasysh sistemet bipolare dhe multipolare që sjellin luftë. Kjo si një produkt pozitiv. Dy kultura që përplasen si një produkt pozitiv. Ama dy ignorantë që përplasen çfarë sjellin? E qartë, po nga ka ardhur ato dy ignorantë? Shkatrim, kultura italiane, slave, turke. Ajo që media gjitha. Zhvillimi nuk vjen nga përplasja e kulturave, zhvillimi vjen nga shkëmbimi i kulturave. Pikërisht. Lufta nuk sjell në fitim këtë mes. Ne nuk e shohim si shkëmbim kulturor, as si pasurim, as si rivlerësim të standardeve tona të jetesës edhe të bindjeve, por e shohim si përplasje, ne jemi në këtë llogore, ata janë në atë llogore tjetër dhe çështja është polarizimi i situatës shqiptare është i tillë që për çdo çështje kemi dy palë që patjetër duhet të përplasen me njëra tjetrën dhe nuk e konceptojmë koegzistencën, por e konceptojmë vetëm ngazhimin e një pale ndaj tjetrës. Çështja është edhe po të shohim qendrimin politik që ka sot Partia Socialiste në pushtet, ndaj opozitës, sidomos po të marrim rastin e sondazhit të fundit, ka një zhvlerësim total dhe mungesë respekti ndaj Partisë Demokratike si përfaqësuese opozitës. Unë e kuptoj që ata janë kundërshtar, unë nuk jam Partinë Demokratike dhe e them me forcë dhe me bindje këtë, por nuk mundet të ketë një mungesë të tillë respekti ndaj një partie organizimi që presupozohet të përfaqësojë minimalisht 40% popullsisë. Pra, ose të votuesve ta themi. Po popullsisë, votuesit përfaqësojnë edhe ata një grupim akoma më të madh. Edhe që janë kanë qenë të detyruar të ulën, të mbyllur, kështu që nuk kanë problem kjo pjesë, por mua s'përbën fikë. Po edhe përqindja e votuesve është shumë e ulët. Pjesa që nuk votojnë është edhe ajo konsiderueshme. Do të thotë më shumë PSPD se e shoh që ndezë emocionet. Por çdo lloj grupimi që ka një pozicion të fortë, është se si luftë ndaj grupimit tjetër që duhet fitojë patjetër ose qoftë edhe të humbi, por nëse unë do të zhduket. Ky është problemi. Përplasja që duhet jetë shkëmbim, jo përplasja. Për shembull, rasti i keqës suaj, domethënë që mua siç ish po më vjen shumë keq, që pas ka patur komente jo në lidhje me produktin, por si të flokët tona, por ja thash se se ka edhe për emisionin tim që është fare nga taksa, pa domethënë që mos diskutosh fenomenin e degenerimit të flokëve tona, që na prishën flokët në produkte skandal, dhe kjo është e tmerrshme dhe diskutosh shamin ose kush po përcjell këtë. Dhe nga ana tjetër se ka dhe rast në ekstrem, ashtu si që mund të gjykojnë, dhe më thënë, në këtë rast në keshën tuaj, që me shumë të nërësi dhe ta shikoj marveshë dhe për flokët e mija, nga ana tjetër, dole nja dy tjera, dy vajza tjera, që po jepin mend për lodrat seksuale. Dhe ato u gjykuan atje në fund, ju po sillni degenerimin, ju po sillni atë, ju po sillni atë. Pra, mendoj që është një problematik disi edhe më e gjerë, por që kjo e gjitha përgjithsisht sillet drejt një mentalitet që ka dhënë zë debilëve. Po, pikrisht. Mungesa e zërave profesionistë dhe mungesa e hapësirave për të patur profesionistët pavarësisht ta ka tani veshur një gjublet, një nëse në emër të këtij komerci që ju e thati çik më herët, po shiten norma dhe vlera në fakt edhe po bien pasoja mbi njerëz jo të duhur, domethënë mbi shumicën, më thënë. Është një temë që kam trajtuar. Janë pro atyre vlerave që në fakt media promovon apo disa gazetarë caktuar promovojnë. Është shansi i tyre që kanë disa sponsor për të bërë një X program, por ama nuk është vlera e vërtet shqiptare ajo që ne duam në mediat tona. Fatkeqësisht në këtë periudhë tranzitore ne tashmë nuk e kemi më të qartë se cila është vlera e vërtetë shqiptare. Fatkeqësisht. Në krizë vlerash madje. Po, edhe sepse traditën e kemi mohuar totalisht. Tradita është zhdukur, domethënë është mohuar totalisht, nuk ekziston më. Ka një ringjallje të vogël kështu në aspektin turistik, por që në media nuk e shikojmë më.
Po krijoj më një traditë shqiptare, kemi një traditë gazetare, nuk po bëjnë detyrën e tyre. Gazetaria nuk është thjesht çështje profesioni, është mbi të gjitha çështje misioni dhe vokacioni. Gazetari nuk është vetëm ai që investigon kriminalet. Gazetari është edhe ai që ekzalton vlerat kombëtare. Gazetari është edhe ai që ekzalton vlerat e familjes shëndosh shqiptare. Gazetari është ai që snobon miliarderin që u thon me jatë dhe nuk e bën artikull. Dhe gazetari është ai që bën një reportazh zgjeruar për një prodhues leshi në Jorgucat, poshtë Gjirokastrës. Edhe kjo është gazetari dhe është gazetari shumë e mirë. Mbaj mend Altin Raximi, është gazetar nga Kosova, i çmuar ndërkombëtarisht, ka bërë një cikël të jashtëzakonshëm për Kaçkavallin. Dhe është një cikël ndërkombëtar reportazhësh, shumë i lexuar jashtë Shqipërisë. Fatkeqësisht ne nuk kemi kënaqësinë dhe hapjen e duhur mendore për ta vlerësuar atë, por ka bërë një cikël reportazhësh të shkruara për prodhuesit e Kaçkavallit në zonën e Gjirokastrës, më kujtohet edhe Lungjërisë. A kemi ne informacion për këtë? Jo, s'kemi. A e dimë ne se çfarë ore ka Noizi? Patjetër, edhe se karburanti ka hedhë makinës. Kjo pra është kriza e vlerave ku ndodhet, por në këtë krizë vlera shoqërore ndodhet edhe gazetaria shqiptare. Dhe pse ndodhet aty? Ndodhet sepse për shkak të sistemit të kalbur të ndërtuar që në fillim kështu dhe kapjes llatashme nga politika, ku gabimet të tmerrshme ka Fatos Nano, Sali Berisha dhe më brillanti nga gjithë Edi Rama në kapjen e televizionëve, tashmë kemi njerëz jo profesionist, por thjesht punëtor mediash, cilët dhe nëse duan dhe nëse e kanë lirin për t'i dhënë mesazhin e duhur popullit edhe qytetarëve, nuk e kanë pikën e idesë nga t'ja fillojnë për ta bërë gjë. Tash i kanë humbur edhe orientimin i bjerë. Pastaj, ka dhe diçka tjetër këtu. Për shembull, në një rast fundit ku isha pjesë të një protest, madje tek organizimi për lirinë e medias, ndërkohë që unë po cilësoja se hapësirën mediatike dua që mos e shohte një lajm që ka 75 vjeç bëri për shembull Robert Ndrenika dhe morëm vesh se kishte pas televizor të mirë, dhe thash unë dua që ta shoh më shpesh Robert Ndrenikën se sa të shoh gjithkohës përsëritje vetëm telenovela turke. Dhe direkt than, do të thonë nuk e kapën me këtë idenë që dua t'i lini më tepër hapësirë edhe kulturës shqiptare. Media islamofobe. Do të thonë e lidhin me fen gjithçka. Po ne deri dikur telenovela meksikane, telenorba shqiptare si na bëri. Arritëm me mësuesi për dhoi kafja. Po tamam, spanjolle, gabim. Nëse ti mi kushton 5 orë një telenovele spanjolle Paloma, kush ka qenë atëherë? Aty më thuan çfarë është divorci, çfarë janë intrigat familjare, ne nuk e kishim njohur akoma. Familja jonë ishte shumë e shëndetshme në atë kohë. Vajza ime, sepse un kam një fëmijë. Vajza ime kur të rritet nesër pas nesër, do t'i bëhet një pyetje atje. Kush ishte Robert Ndrenika? Vajza ime do thoj, mos ishte, thot, për shembull, ai që lunte te filmi i Ezelit. Duhet, domethënë, ideja është të kemi lloj kulturë, domethënë. Jo, sa. Domethënë, ideja është ti, më dominon gjithë mediat në një kulturë vetëm të huaj, spanjolle, greke, turke, nuk ka rëndësi fare. Dhe po thoja që arti shqiptar aty nuk ka para, si duhet ta marrin vesh kur ka ditëlindjen. Mirë, juve nuk ju bën përshtypje me që pasin edhe fëmijë për shkak të faktit që librat për fëmijë me prralla janë asnjë prallë shqiptare? Po më bën shumë përshtypje dhe kam reaguar shumë. Bardha, Hirushja, ca prralla që s'jan fare për mua, për mendimin tim s'jan fare për fëmijë, sepse morali i tyre është në fakt shumë i komplikuar për t'ia shpjeguar. Në mënyrën se si janë fëmijës, për kthyer gjitha këto dhe jeta. Shtriga donte ta vrisë Bardhën se gjyqtari nuk e vran. Po, përgjithsisht gjithë gjitha burr në fund. Dhe pse të gjitha martohen në fund? Po, jetojnë të lumtur pse se thon ç'a ndodh më pas? Po, është qartë. Gjithë literatura që ju servirë dhe është probleme dhe literatura, dhe në për shkollë, madje dhe në për fakultete, sidomos, duhet të një madje, është problem shumë i madhë që të edukimi në qerdë, në kopsht, në qerdë, për shumë të vjen, ose në kopsht, është në mjë për të thënë, me thotë, për shumë fëmija është i dashur i Lilit, shumë një emër. A, kanë këtë konceptin, po. Po, po. Dashuri, dashura, po, po. Që të vogël në qerdë, në kopsht, parashkollor. Parashkollor.
ka idenë e të dashurit, shi dashuri, ose të dalë para një ekrani dhe shetë një pythje. Janë edhe, edhe kuklat, o? Nuk e dija i ndishtin dhe filmat Bang Bang u këto programe. Jo, nuk e ndjek. Jo, unë nuk e shimi a shumë të të mërshme, se edhe unë për shkak të vajzës kam mësuar shumë gjëra. Unë ndjeva shumë i përjashtuar të shumë në pisejnë. Dollëm në tem tjetër. Dollëm pak jashtë tem, e? Gjithësë, edhe që media ju servir, pra. Nga që jemi në fund dhe po lodhem në bështë. Edhe ajo që ka media i servir brezave. Absolutisht. Duhet i servir. Unë të doja të thoja që... Unë kam 10 ose 12 vjet pa dëgjuar asnjë fjalë për një vepër madhështore të kulturës shqiptare dhe folklorit tonë, siç është eposi i Kreshnikëve. Po çe pra ja? Zero, Mujo, zero. Mujo Halili, mi kemi haruar. Pra, ne nuk jemi si një kundër kulturave tjera, se si i përjashtojmë. Po gjo, teknologjia jonë e televizioneve, po marrë digitalbin, ka prodhuar digitalbin lloj-lloj grafikash, të animuara, unë ja di teknologjinë, kam punuar për ata, dhe nuk i dëgjova njëherë që do bëni projekt për Gjergjelin Elezalin, që për mua në gjithë zhanrin e tregimeve dhe të supernaturaleve mund të jetë një nga historitë më interesante të mbijetesës dhe të rezistencës individuale. Pse fëmijët duhet të edukohen me shembuj individual, jo social. Po që ne përçon një lloj morali shumë pozitiv. Tregimet janë zëvendësuar me fjalën Wi-Fi, e kështu që vogël Wi-Fi në klasë të tretë, në klasë të dytë, diçka të tillë, edhe kjo është më. Por sepse duhet ta bëj një institucion kot, nuk mund ta bëj media që është një biznes privat. Duhet monitorohet nga AMA. Mbi të gjitha dhe vetëm AMA. AMA duhet të kontrollojë televizionet nëse janë duke cenuar vlerët, sepse është institucioni që paguhet nga taksat tona për të monitoruar këto media që janë bizneset private të tjera dhe që parimisht duhet bëjnë çfarë duan. Pra është problemi kjo. Unë pata një ankesë nga disa klientë të mi që donin të ankoheshin AMA, pikërisht për një program që është Xing me Ermalin. Nuk e di nëse ju mbani mend reklamën e këtij programi para se të fillonte, që ishte gjatë verës, promoja, e cila kishte pamje shumë seksiste që jepeshin orar pa orar, që fëmijët e vegjël e shikonin çfarë vëndodh dhe duhet t'i jepje shpjegime se çfarë është kjo reklamë. Reklama nuk ka një orar që tash ti në orën 6 nuk do dali kjo reklama. Ti nuk mund ta dish kur do dali, kur do shfaqet ajo reklama, dhe ajo shfaqej lirisht dhe askush nuk shikonte që kjo, jo vetëm që s'mbajt vlera, por që po përdorej femra në mënyrën më ordinere të mundshme për të promovuar një program që ndoshta s'kishte lidhje fare me atë. Dhe krijon dha atë konfuzionin e përgatitjes së orientimit seksual, sepse të shifje një femër dhe të kthej i burr me mjekër. Po, dhe Ermalia aty shfaqim barukë. Po, fazën e transseksualve dhe të transgjinorëve. Po, çfarë do të thonë? Një kaos i tmerrshëm. Megjithatë, unë dhe Flavio do të kishim shumë vullnetin për ta zgjidhur këtë situatë, por nuk e bëjmë dot vetëm, nuk kemi asnjë institucion dorë, i kemi gjithë kundër madje. Dhe ta ama dolëm. Deri aty te dera shkuam. Kërkuam dilte jashtë drejtori dhe t'ikte fare shtëpi, po s'tani gjoj. Ju për çfarë shkuat ama? Për falën e lirë, për çfarë shkuam? U ankua ti licencat e lirë ishte. Licenca tashmë u ndan, fatmirësisht po i gëzon Top Channel të tre licenca kombëtare nga katër që janë gjithë të në treg. Fatkeqësisht ama drejtohet nga një ish punonjës. Unë kam interese, jam komplet në konflikt interesi këtu, po më vjen keq. Kjo është arsyeja që më shumë kam humb punë se kam gjetë punë. Çështja është kriminale, ama nuk meriton të drejtohet nga ai zotëri, po madje si institucion mendoj që meriton të mbyllet komplet sepse tregu është jashtë kontrollit të AMA-s. Licencat janë jashtë kontrollit të AMA-s. Mbulimi i territorit është jashtë kontrollit të AMA-s, edukimi, mesazhi, përmbajtja, cilësia janë komplet jashtë kontrollit të AMA-s. Kemi të bëjmë me një institucion që i merr legët nga taksapagusit shqiptar, i fusin nëpër xhepa, blejnë shtëpia, gjejnë dashnorë, drogohen, nuk e kam idenë se çfarë bëjnë, por nuk kanë asnjë lloj lidhje me të qenit autoriteti i mediave audiovizive, nuk paguajnë drejtat e autorit, që është një tjetër krim i llatarshëm dhe unë tashmë nuk e kuptoj se pse ata njerëz janë aty, por përderisa ndodh aty ndodhen shumë institucione tjera ky problem, por sa i takon aspektit gazetarisë, ama është kriminali kryesor që është përdorur për të vënë nën hyqëm gazetarët shqiptarë. Marioneta e pushtetit, është marioneta. Nuk është vegla. Vegla pushtet, okay, dakor. Marioneta janë mediat, ama është vegla e përdorur dhe fiet e që spangot
për t'i lëviz këto marioneta. Nëse ju s'keni diçka tjetër për të shtuar, unë mendoj që kjo fjalia e fundit ishte ka pak më i bukur i këtij emisionit, ama kriminali më i madh kundër gazetarisë në Shqipëri. Ju falenderoj shumë që ishit me mua.